Kemi dëgjuar këngën e Arrita në këtë nisje të programit Disco Radio nga këngëtari dhe artisti Artjan Bujupi, ndërsa do të flasim për një fakt të çuditshëm në lidhje me përdorimin e internetit nga gjermanët, edhe pse shumica e tyre kanë parikohesh një modem të instaluar në shtëpi për të patur akses të shpejtë në internet, rreth 3.8 milion gjerman, persona të moshës 16 deri në 74 vjeç nuk kanë hyrë asnjëherë në internet. Një shifër që tingëllon vërtet befasuese. Mos përdorimi i internetit vjet re, sidomos tek të moshuarit, kështu sipas të dhënave të Zyrës Federale të Statistikave, një ndër 5 persona në moshën 65 deri në 74 vjeç nuk kanë hyrë asnjëherë online, kurse në grupmoshën midis 55 dhe 64 vjeç 8% nuk kanë vizituar kurrë një faqe interneti, ndërsa përqindja të rinjve nën 55 vjeç që nuk kanë vizituar kurrë një faqe interneti apo shkarkuar diçka nga interneti është vetëm 3%. Sipas statistikave të Eurostat, mesatarja e personave që nuk kanë përdorur internetin në Bashkimin Evropian në vitin 2021 ishte 8%. Megjithatë, mes vendeve ka dallime të mëdha, për shembull në Irlandë, vendet skandinave, Hollandë dhe Luksemburg, përqindja e moshave 16 deri në 74 vjeç që nuk kanë përdorur kurrë internetin është më pak se 5%. Përqindje më të larta të personave që nuk kanë përdorur internetin janë regjistruar në fakt në Greqi me 20%, Bullgari me 17% dhe Portugali me 16%. Më shumë se 1/3 popullsisë së botës, gjithsej 2.9 miliard vet, nuk kanë fare akses në internet.